Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Vendimi i gjykatës supreme që t'i liroi nga burgu të dënuarit me burgim të përjeshëm për rastin Mosra ka hasur në reagime të shumta në opinion. Gjykata ka vendosur masa tjera të sigurisë për të dënuarit si mos lëshim të vendbanimit ku jetojnë dhe paraqitjen 2 herë në javë në gjykatë. Të liruarit e respektuan këtë vendim të gjykatës dhe sot u paraqitën në gjykatë. Pala mbrojtëse e të dëmtuarve nga rasti Mosra pret që prokuroria të në munges të provave të tërhiqet, sepse gjithnjësi pas tyre ky proces është politikisht i montuar. Pas vendimit të gjykatës supreme për rastin Mosra, në opinion gjithnjë e më tepër po flitet edhe mundësia për rishqyrtimin edhe të rastit të Kumanovës. Në gjykatën penale, sot janë marrë në pyetje edhe 6 deputet e VMRO DPMNE-s për dyshim për fajsi në ngjarjet e 27 prillit në kuvend. Të gjitha këto dilema do t'i bashkëbisedoj me panelistët e mi tëftuar në argument. Nasir Raufi, avokat mbrojtës i dënuarve në rastin Mosra, Artene Ademi Iseini, avokat e mbrojtëse në rastin e Kumanovës, Bedri Ajdari, kryetar i këshillit organizativ për rastin Mosra, dhe Fadil Gjelilit ish gjykatës. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argument. Ashtu si që thashtë edhe në fillim të emisioni, se me vendim në gjykatës supreme për rikëtim në fillim të lëndës Mosra, rezultoj që të dënuarit të liron me masa konkrete. Një prej këtyre masave konkrete është edhe paraqitja 2 herë në javë e të akuzuarve në gjykatë. Ata sot respektuan këtë vendim dhe u paraqitën. Si kaloi dita e sot me zotin Asir? Sot si herën e parë për të lajmëruar të gjykata, u lisha me të akuzuarit, të gjykjit themelor, është obligimi, si pas vendimit të gjykatës, këtë lajmëruar 2 herë në javë, të martën dhe ditën e premtë. Ka edhe një obligim për të akuzuar, obligimi është që nuk mund të largohen nga teritori qytetit të Shkupit. Me këto dy masa të prevencione të për të të akuzuar, unë jam i sigur si avokat që deri në fund, deri sa do të jetë e plotësishme, kjo ki vendimi i gjykatës që do t'i plotësojë këto të akuzuar. Zoti Petri, a mund edhe të jam në një vlerësim për fillim? E mbajtën fjalën dhe shkuan të lajmërohen ashtu siç e parashef ligji, të cilën e dha me urdhër apo me vendim të shkruar të paralajmërohen. Unë do të them se nuk kanë as pse të largohen. Nuk kanë pse të largohen sepse ato janë të pafajshëm, gjë për të cilën pruni vendim shkallës supreme, se mungojnë argumentet për një akuzë të cilën e kishte shkru aso kohë prokuroria e cila ishte nën diktatin e dikujt tjetër apo të regjimit të kaluar. Zonja Artene, a mendoni se këto masa janë të tepërta apo është në kurnizat e normale që i parashron gjyqësia në këto raste? Si pas nenit 144 të ligjit mbi procedurën penale, do të të parashihet si mas për sigurimin e prezencës të akuzuarve dhe për një zhvillim të papenguar të procedurës, është e paraparë me ligj edhe parashtrimi i këtyre masave. Këto masa hynë në kategorinë e masave më të leta, në krasim si është paraburgimi apo paraburgimi shtëpiak, do të thotë hynë në kategorinë e masave më të leta të parapara me ligj. Mirë po, nuk do të thotë këto janë vetëm masa, nuk kanë të bëjnë me dënimin. Duke marë parasysh vendimin e gjykatës supreme, që prishi vendimin e shkallës të parë dhe të shkallës dytë, dhe e këthem procesin në një rëgjikim, unë shpresoj se prokuroria, duke marë parasysh se për vitet të tëra, nuk ka mundur me asnjë provë të argumentoj fajsin e personave në fjalë, do të vijë dënin pikë që tërhiqet nga këtë akuza. Dhe të shpallën të pafajshëm. Zoti Fadil, zoti Nasir tha se personat deri në fund do ta respektojnë këtë vendim. Po çka parashef ligji mos respektimi i këtyre masave?
Unë shpresoj se ato janë të vendishëm dhe në konsultim me mbrojtësit e tyre, avokatët e tyre, pa qëtër të respektojnë vendimin e gjykatës, që të shqyptuar masa shumë më të leta krasi me paraburgimin, dhe duhet të respektojnë. Në rast eventual të thyerjes apo mos respektimit të ndënjërës nga këto masa, gjykata me një herë mund të revokoj ato dhe të caktoj paraburgim. Kështu që ato besoj se dhe të përmbahen vendimit, dhe kjo është vetëm një sinjal se gjykata supreme, si instanca dhe gjykata më e lartë në vend, me rolin e saj korektues, vetëm se ka korektuar vendimin e gjykatës themelore si gjykatë e shkallës parë, por edhe vendimin e gjykatës së apelit si gjykatë e shkallës ditë. Dhe tani gjithë kjo jep shpresë rreth parë të akuzuarve, familjarve të tyre, por edhe mbrojtësve, se megjithatë në rigjykimin që do të bëhet, do të shqyrtohet edhe akt akuza, por edhe dëshmitë dhe fuqia juridike e dëshmive që janë nxjerr, se vallë këto të akuzuar janë vërtet kryerës të kësaj vepre për cilën të akuzuar, apo me siguri me prova, me dëshmi të reja që do të propozojnë mbrojtësit, do të dëshmohet se këto janë të pafashëm dhe normal dhe të lëshohen në liri. Po, zotina Ser, rikëthimi i lëndës në rigjikim, de facto, a nënkupton edhe hetim të ri, apo thjesht në bas këti vendimit të gjykatës supreme, në çfarë drejtimi do shkon këtë proces? Çka pritet si hapi par i dytë? Ki rasponohet me ligin për procedurën penale të vjetër, jo me trion, dhe ne tani në këtë moment kemi praktikisht vetëm akt akuzën, për të fuqishme. Nuk kemi as vendimin e gradës së parë gjyqje themelor, as të apelit. Kjo do të thotë që do të fillojë sipas ligjit të vjetër për procedurën penale, me atë që duhet të akuzuarit të prononcohen për fajsinë e vet. Ashtu do të fillojë. Me atë që sipas ligjit të vjetër, asnjë prej tjerëve nuk do të jetë prezant kur do të japë deklaratë për kundërzi të ligjit të ri. Ka disa dallime. Këtu që nuk janë si pas procedurës me rëndësi, kisha thënë, dhe dhe duhet të prononcohet së pari prokuroria, themelore e krimit të organizuar. U shpresoj që prokuroria do të mbetet në ato prova që i ka dhënë prokuroria për para që ka purua këtë rast, por me ndoj si mbas informate unë që i kam, për këtë rast mendoj që prokuroria nuk i posedon provat. Këto prova janë finguar. Këto vetëm një cik në akt akuzën që posedojnë këto prova. Themi për shembull vetura, ajo Opel Omega ma që ba enigmatik. Unë nuk mendoj që ekziston ajo vetura. Po të themi hipotetikisht që ekziston vetura. Çka ka ndodhur për këto 5 vite, 7 muaj me këtë vetur? Ku ka qenë këtë vetur? Pse nuk është prezentuar? Pse askush nuk e ka parë? Pse janë vetëm fotografitë për këtë vetur? Vendi i ngjarjes, edhe këtu kemi problem, do të ketë prokuroria problem, jo ne si parë mbrojtës. Prokuroria ka problemin bashkë ki vendi i ngjarjes, vendi i deliktit është ndryshuar. Me atë që është një kishe bërë këtu. Nuk ka qenë e lejuar që të preket ky vend, vendi i krimit, pasi nuk ka qenë asnjëherë vendimi, gjykimi asnjëherë s'ka qenë i plotësisht. Grada e tretë, grada e supremit, ishin instanca ku duheshte të bëhet eventualisht e plotësisht, por nuk u bë. Kisha thënë me mirë edhe të vetë prokurorit të rastit para gjyqit supre, kishe dhe kryeshef me një kohë të prokuroris, që spari ju prononcua që është pa tjetër që prova të jepen para mbrojtës dhe të akuzuarve, kuptohet. Të është fati ynë që në këtë tërëm gjyqësor, për 5 gjykatësve, 4 ishin avokat me eksperiencë për para, dhe mendoj që edhe kjo ka pas një influencë, se nuk mund paramendohet nga nga ati profesionit, si kanë edhe eksperiencë të advokatëve, se si mund të lejohet një prov materiale, mos i jepet para zbrojtës, apo posa që rishë avokatit. Kjo është një precedent, unë përvojën ti me 3 vjeqare, nuk i kam padrit tani. Zonja Arthere, ka kjo që ndëgjuam nga zotin Aseri, nëse prokuroria të shumë nuk po flasë me hipoteka, po me logika në shëndosh të menduarit, nëse nuk ka prova të reja, atëre si mund të procesuar dhe një përsëri të rikthehet. Sigurisht që prokuroria do dalë me një qëndrim të qartë,
them, me provat e deri tanishme, duke marë parasysh se nuk ka arrita dëshmoj edhe të bazohet në një vendim I qëndrueshëm mbi ato prova, sigurisht se nuk ka hapësir këtu, a e kundërta është e mbrojtja, mbrojtja ka dëshmi verbale edhe materiale, besoj të reja për ta dëshmu pafajsin e këtyre të akuzuarve. Që do të thot, shpresa më e madhe është do të tërhiqet nga këtë akuza. Zotë Bedri, çka pritni ju? Gjithashtu edhe unë mendoj se prokuroria do të tërhiqet dhe nuk do të mund të vazhdoj lëndën, për shkak se mendoj se ka argumentet të qarta, prandaj ka sjell një vendim si vendim I cili aktakuzën e dyshon si të pa kompletuar dhe besoj që provat të cilat duhet në të ardhmen të I prezentoj do t'i mungojnë, kështu që thellë besoj se nuk do të mund të lëshohet në aventurë dhe të rri të qëndroj pas asaj aktakuze për të cilën vet ka kërku largimin nga kjo aktakuz. E dim se janë të pafajshëm dhe avokati e dha mendimin për veturën, por nuk është vetëm vetura, por ka shumë argumente të qarta me të cilat mund të dëshmohet sot e kësaj dite pafajësia dhe mund të dëshmoj një student fillestari juridikut se me këto prova nuk mund të akuzosh për terrorizëm dhe për vepër kaq të rënd. Thash nuk është vetëm vetura, si u gjet ADN-ja, përse vetëm tek njeri u gjet ADN-ja, si ishte fotografia e Sami Lutës për të cilën ka pas shumë dëshmitarë, që treguan se Samiu ishte me flokë të shkurta dhe pastaj doli se u kompletua me një dëshmitar të koduar, apo unë do të quaj një rend I cili kush e di se si e kanë bartë ujrat dhe kanë sjell aty dhe me çfarë shantazhi është bërë që ai të jep një dëshmi, për të cilën thot se Samiu ka pas flokët të gjata deri tek supet dhe të dredhura dhe ka pas një flek në fytyr, një të kuqe, të cilën asnjëherë nuk e ka pas dhe nuk e ka kur është vërtetu. Kemi thashetheme të shumta dhe gabime në përkthim. Gjëra të cilat nuk ka ditë I përkthej, sigurisht Google Translate e ka bë atë dhe është marrë si gjë ose si provë materiale ku thotaj e kam lopën të smur, e kam lokën të smur dhe këto ja përkthejnë e kam lopën të smur dhe thot ja që e kemi një shifër. Përkthimi I till dhe për shumë gjëra e kanë konsideru se ja këto janë marrë me shifra dhe me këto I konsiderojnë si prova materiale. Telefonat, stacionet telefonike të cilat me të cilët shërbehemi ne me celular, janë ndryshu dhe atë që është kryesore nuk e japin stacionin kryesor me ku vllau im ka fol dhe ka pas një kontakt telefonik që e vërteton se nuk është në lokacionin të cilin ato mund të përshkruin se ka qenë në vendin e ngjarjes dhe pasaj prokuroria shërbehet me atë. Por këtë gjë e ka bën gjykatës I Ilandës I cili e tërheq emrin e lokacionit, por jep vetëm shifrën duke konsideru se ajo nuk do zbulohet se cila është shifra. Dhe kështu me thashetheme e kanë bën konstruktimin e aktakuzës të cilën nuk arritën të mbrojnë. Zotri Fadil, nga praktika e gjyqësisë, ka raste kur prokuroria, kur rikthehet lënda që të heqë dorë nga ajo lëndë, është vështirë të merret një vendim I tillë, nëse gjithnjë themi nuk ka prova të reja, fakte të reja? Në bazë të procedurës, të ligjit për procedurë penale, gjithsesi prokurorisë I mundësohet që në mënyrë si që potencohet për rastin Mostra, edhe të tërhek aktakuzën nëse vërtet provat që I ka jo përmbajtësore të zbeta dhe nuk janë prova me relevancë që qënë në dëshmi se të akuzuarit e kanë kryer veprën penale.
në praktikën gjyqësore fatkeqësisht rëndomt ndot shumë rrallë dhe mund të ceken raste të rralla në përgishta ku prokuroria vepron ashtu. Megjithatë, kjo është një opcion, një mundësi që prokuroria të korrigjoj dhe të reflektoj eventualisht nëse vërtet nga provat vin konstatim se nuk mund të qëndroj akt akuza për të akuzuarit. Por mos harrojmë se megjithatë gjykatat e kanë fjalën e fundit. Edhe nëse prokuroria mbetet në këtë akt akuzë, në të njëjtën akt akuzë, megjithatë gjykata është organi i cili vendos se janë kryerësit e veprës apo nuk janë. Gjithnjë duke prezentuar provat gjatë seancës kryesore dhe vallë nëse ato prova çojnë deri tek kryerësit e vërtet të veprës. Nëse mbas të atyre provave dëshmohet se këto janë kryerësit e veprës. Në rast se nga ato dëshmi, prova, nuk dëshmohet fajësia, gjykata ka obligim ligjor që të sjell vendim të drejt që do të thotë se duhet të lishoj nga akt akuza. Tani, me vetë vendimin e gjykatës supreme, janë kthyer shpresat se më në fund, gjykatat janë çliruar nga ai presioni i deri tanishëm që e kam patur dhe frimojnë më lirë gjyqtarët dhe në bazë të kompetencave që u mundson ligjet të sjellin vendime të drejta në bazë të dëshmive të bazuara në ligj. Zoti Nazer, a ka ndonjë afat të caktuar kohor se deri kur prokuroria mund të rishqyrtojë sërish lëndën apo të mbetet të tërhiqet? Tash do të fillojë seansa e parë. Për këtë rast, unë mendoj që nga muaji janar do të fillojë. Tu ka shë konfuzor, duhet plotësojnë para kushtet. Duhet fillimisht të caktohet trupi gjyqësor, mbasi ky trup gjyqësor që gjykoj këtë natër, tash nuk mund të jetë pasi një predikase, një kasi ditë shpezion, dhe se jam unë informuar një kasi që kam beti pare që është me dëjur që nuk do në edhe të gjykoje ma këtë lantë. Atë e thëmë basi një kohë gjatë e është si isë murë, dhe dini që kur bëhet orari për gjyq, nuk mund t'i vje rada po mos jetë në këtë moment marrë dhe një punës. Për fatin tonë, nuk do t'jetë edhe prokuroria që ka qenë, thëmë për fatin tonë se mendoj që një nga mozaiki i montimit ka qenë edhe nga ana e prokurorisë, mirë jam i sigur për këtë, ka qenë edhe nga shërbimi e sekret, do të kënë një prokurori objektive, do të kënë një prokuror tjetër, krimi do të organizu, nuk mund tjetë kjo prokuror për arsye që nuk punon këtë resorin e krimi të organizu, për është ende shef, verbalisht ashtu pa mandat, të prokuroris të regullt, dhe me dhe që në muaj një ndarë do të filloj e seansa e parë për këtë rastë. Prokuroria do të ketë simbas me probleme, jo vetëm me veturën, po do të ketë probleme shumë edhe me këtë dëshmitarin e koduar, ku e bazon edhe përqind akt gjykimin, që nuk është edhe lejuar, do të ketë prova tjera, s'ka praktikisht asnjë provë tjetër përveç deklaratës të rreshme, si ta zoti Bedryu të këti dëshmitar, ki është 5-6 tjetë para një kazës dhe i ka krejt të deklaratët ndryshme, deklaratët ndryshme, u me ndoj që do të ketë problem për këtë dëshmitar për arsye se do të jetë ndryshimi ndërkohë i ligjit për dëshmitarin e koduar dhe identiteti ati do të ketë identitetin prokuroria speciale dhe me, vetëm me atë fakt të identitetit të këti person do të dhjetë që është personi montuar për këtë rast. Një pytje të përbashkët për të dy advokatët të palëve mbrojtëse, nëse eventualisht kemi rikëthim të lëndës për monstrën dhe dhe zotit të kemi një rishqyrtim dhe të lëndës rastit të Kumanovas. Në rishqyrtimin e këtyre të lëndëve dhe në zhder eventualisht, a mund të përdoren edhe bisedat nga bisedat e përgjuara? Po si pas vendimit të gjykatës a apelit, mund të përdoren si dëshmi bisedat e përgjuara, me gjithat nuk mund të bëjmë krasimin e rastit të mosrat me rastin e Kumanovës, për arsye se rasti Kumanovës është në një fazë tjetër të gjykimit, do të thotë akoma nuk e kemi pranuar vendimin. Ende nuk është i plotësuar. Jo, ende nuk e kemi pranuar me shkrim vendimin që e solli gjykata, do të thotë presim vendimin,
dhe në afatin e para parë ligjor, ne do të ankohemi në gjykatën e apelit, do të thotë janë dy faza të ndryshme të procedurës që nuk mund të bëhet një krasim i tillë. Mirë, po shpresojmë edhe të rasti Kumanova se len hapsirë të mjaftueshme dyshimi mënyra se si i është qasur fillimisht prokuroria kundër krimit të organizuar hetuesis, mënyra se si është zhvilluar hetuesia, është ngritur akt akuzë për terrorizëm dhe organizatë terroriste pa moj balafaquar të akuzuarit me dëshmi, pa mos dhën mbrojtjen e tyre, klientët tanë nuk janë mbrojt me heshtje, por gjatë fillimit marjes në pyetje, një nga të drejtat elementare të çdo akuzuari është të pyetet për gjendjen e tij shëndetësore, ku të njëjtit kanë kërkuar një trajtim mjeko ligjor, në atë moment ndërpritet procedura dhe kërkojmi të gjykatës i procedurës para prake, një kontrol, të nështrojnë një kontrole, dhe që nga tërë heshtje nga gjykatës i procedurës para prake, heshtje nga prokuroria dhe ngritet një akt akuzë. Do të thotë, shkeljet e procedurës, dispozitave ligjore të ligjit të procedurës penale janë jashtëzakonisht të shumta, jo vetëm në fazën e hetuesisë, po edhe gjatë fazës së vlerësimit të akt akuzës, po ashtu edhe gjatë seancës kryesore. Jo rastësisht, gjatë dhënjes së fjalës përfundimtare, e kam quajtur edhe rastin e Kumanovës Monstrum 2. Për arsye se e njëjta procedurë, të njëjtat shkelje procedurale janë bërë edhe te rasti Kumanovës. Nuk mohohet rasti Kumanovës, nuk mund të mohohet se këta të akuzuar kanë qenë atë ngjarje të Kumanovës. Këtu kemi me një situatë tjetër. Këtu e luftojmë kualifikimin e veprave penale. Do të thotë, si pas provave dhe dëshmive, nuk kemi të bëjmë me terrorizëm dhe organizat terroriste. Dhe prokuroria në mënyrë selektive ka trajtuar provat. Nuk është zbuluar as motivi, as qëllimi i kësaj ngjarje, thamë keqe. Nuk janë zbuluar akoma organizatorët dhe për qëllime të kujt ndodhi rasti Kumanov. Dhe thot ka lënë hapsirë dyshimi me shpresë që edhe gjykata, edhe prokuroria kanë filluar të çlirohen nga ngulfatja politike dhe me shpresë se do të kthehet në rishqyrtim edhe rasti Kumanovës. Zoti, nëse disa herë në opinion keni dalur me vlerësim se rasti i Monstrës është tipik proces i montuar politik. Këtë punë e kam thënë edhe për rastin e lagjeve të tribave, e kam të përbashkët këtë momentin e motivit. Në të di rastet motivi është politik, edhe të lagje të tribave. Kanë edhe një puqi bashkon, krishti i delikteve, organizatorët e delikteve. Në të di rastet si basmejen shërbimi sekret, edhe strukturat e sigurimit. Unë këtë jam i bindër edhe kam thënë prefidimi për të di rastet. Shumë shkurt, a jeni optimist si avokat të paleve mbrojtëse se pas të gjitha këtyre dridhjeve që kanë kapë të themë në thojza, gjysin dhe hapjen dhe qeljen, mund të pritet së shpeti që në opinion të dalin edhe emër dhe mbi emër edhe organizatorët të gjitha këtyre montimeve politike, ku për fatë të keqë varët edhe fati i shumë personave, familjarëve dhe kështu e kështu. Sigurisht e kemi edhe deklaratën e kryeministrit ku me vendosshmëri tregon se rastin i Kumanovës është skenari montuar, mund në të ardhmen, nëse arrimi deri tek fillimi rishqyrtimi edhe njëherë i lëndës, ta propozojmë edhe si dëshmitar. Sigurisht se ai bazohet ndo një provë apo dëshmi që akoma nuk i kemi ne ato dëshmi, pastaj do të presim edhe prononcimin e prokurorisë speciale, për arsye se familjarët kanë bërë kërkesë edhe për marrjen e rastit nga prokuroria speciale, mirë po vështërsit tani, për tani i dimi të prokurorisë speciale lidhur me kompetencën, lidhur me ligjin për dëshmitar të mbrojtur, mirë po shpresat janë të mbaj, se dhe ai rast do të zbardhët, si përse dhe... Zotive, po, uroni, pa tjetër, po. E pytat zotri Naserin dhe zonjën avokate, si e keni vlerësu se montimi është politik i këtyre rasteve? Kur ka ndodhë rasti Monstra, kemi një deklarat të një funksionari që në parlament e thotë
keni për ta parë se çdo të ndodh në prill të vitit 2012. Ndoshta ka qenë i pavetdijshëm, por deklarata si deklaratë është e tillë dhe vepra pastaj pasoi. Fill pas vrasjes, një orë apo dy orë, më pastaj mblidhen katundaret e atine e rrethinave dhe dalin me deklaratë se këtë vepër e kanë bënë shqiptarët, pyes publikisht. Dhe këtë dëshiroj që në të ardhmen, nëse fillon akt akuza e re dhe të rishqyrtohet rasti, në çka u bazuan ato që thanë shqiptarët e kanë bënë këtë vepër? A ishin të porositur apo jo? Kemi edhe një deklaratë që ka qenë e gjallë, të cilën e kanë dhënë para televizionit të Sitelit, i cili një prej fshatarëve thotë mos kërkoni tjetër kund se vrasësit i dimne, njeri është nga Shkupi, njeri është nga Manastiri, dhe këtë deklaratë të cilën e ka dhënë, asnjëherë prokuroria nuk e ka ftu atë dëshmitar të tregoj se cili është ai nga Shkupi dhe cili është ai nga Manastiri. Pra publikisht ftoi prokurorin në të ardhmen, gjithashtu edhe prokurorin speciale, që ta hulumtoi rastin dhe kush janë. Nëse është tërheq ky lajm nga arkivi i televizionit të Sitelit dhe të mediumeve që kanë prezentu aso kohë, duhet të pyeten ato që e udhëheqin televizionin dhe të mirën si dëshmitar se ku humbi lajmi dhe pse humbi lajmi dhe pse prokuroria nuk e pa të arsyeshme ti thras këto. Sa i përket përgjimeve edhe montimit klasik, dhe me thanë, jemi dëshmitar se në Maqedoni ka ndodhë shumë rase, nuk është një rast, por këto më të rëndat janë kur nuk ka pas argumente, kanë detiru dikën të ta mbuloj rasin me një dëshmitar të koduar, dhe vazhdimisht ka rezultu saj është rëndësak, në për shumë raste. Nuk është se mu më konvenon kjo të dalë ki i monstrës rëndësak, po është editur. Avokati Naser Raufi, pas shqirtimit të detaleve të lëndës, që ne nuk kemi pas rasin, por aji e ka bën mrenda në institucionin e gjikatës, kur ka dal me deklaratën e par, e ka pas e ati dhe ka zbulu, sa ti është montimi klasik se nuk ka prova për simptome, ti ka me dëshmitar që orvaten, me dëshmitar të koduar, të mbulojnë rasin dhe janë mundu, kanë tentu fillimisht me Hakiazirin dhe pastaj me atë të koduarin që ende vazhdojnë të ngelet i koduar apo i mbrojtur, me pseudonimin e njësh, tenton të mbuloj rastin. Përgjimet, unë si kretar i këshillit organizativ, edhe si familjar, vazhdimisht kam kërku të publikohen, sepse këto e kanë manipulu opinionin në Maqedoni, duke thanë se kemi përgjime. Kërkesa jonë ka qenë transparente dhe publike, edhe sot, e kësaj dite, vazhdon ajo, urdhnoni, të publikohen, publikoj, qëfar ka në ato përgjime, publikoni. Kush po angazhohet të izhduk publikime dhe të t'i baj jo relevante? Ato të cilet kanë përgju, dhe me thanë, panvarsisht, a kanë përgju Stranski Slujbi, Zhuti Kombinja, apo kushdo që ka përgju, dhe me thanë, identiteti i ati të cilit është i përgjum, është real, dhe me thanë, me audio, me gjitha karakteristikat, se aji person i cili është i përgjum, aji është vetë, dhe me thanë. Nëse unë jam i përgjum, nuk mund të mohoj zërin tim, se unë nuk kam fol me avokatin, apo me kezëtriun, apo me dikan tjetër. Dhe ato po tentojnë, ti zbehin ose most pranohen si prova materiale, si dëshmi. Pra, këtu nuk jemi të barabart, ne kërkojmë vazhdimisht, ato dojnë të mohojnë këtë. Zoti Fadil, sa e në të vështira proceset gjithësore, kur së paku kemi dyshim se është procesi mundtuar politik? Shikoni, për gjyqtarët është vërtet vështirë, përshkak se fillimisht
Për falë mbrojtës edhe më vështirë. Akoma më vështirë, po. Për shkak se fillimisht gjithçka fillon nga organet kompetente në fazë të para hetuesis, nga që procedura penale zhvillohet në disa stadiume, në disa faza, kur organet e para hetuesis, gjithësisht Ministrisë Mbrojtshme, si organet kompetente për zbulimin e kryerësve të veprave penale, por edhe grumbullimin e provave materiale, dhe të gjitha këto i ofrohen organit të akuzës, gjithësisht prokurorisë. Dhe në raste kur motivet, si që janë në dy rastet Montra dhe Lagja e Trimave, motivet që janë politike, gjithnjë prova dhe dëshmi që janë të zbehta. Gjithmonë mbështeten në ndonjë provë që nuk e ka fuqinë e provës reale. Ndërsa, si që përmendje dhe Zotri Bedriu, kur pala mbrojtëse, kur avokatët tentojnë gjithmonë që të propozojnë dëshmitar, prova të ndryshme, në bas të cilve do të dëshmojështë e kundërta e akt akuzës, gjithësisht se ato personat që janë ullur në bankën e akt akuzës, akuzohen nuk janë kryerësit e vërtet të veprës, prokuroria i refuzon. Dhe që ka ndodhë, tani mbetet që të njëjtat të dëshmohen në gjykatë. Tani është puna e gjykatës e cila duhet të sjellë vendimin meritor. Dhe ka raste në bazë të ligjit të procedurës penale, kur gjykata i pranon dhe mund që të mos e pranoj akt akuzën dhe të sjellë një vendim tjetër nga ajo që pretendon prokurori. Por, e them edhe njëherë se në praktikën gjyqësore rrallë ka ndodhë kjo, por gjithmonë akt akuza ka shkuar ashtu siç e ka përgatit organi i akt akuzës, gjithsesi prokuroria, ndërsa është lënë që instancat më të larta gjyqësore, gjithsesi gjykatat më të larta, apeli dhe gjykata supreme, si në rastin Monstra, të korrigjoj vendimet e gjykatës parë dhe lëndët zakonisht ti rikthej në rishqirtim dhe në rigjykim nga fillimi, ku përsëri organi akuzës dhe mbrojtja avokatët sërish u jepet mundësia e drejta që të dëshmojnë prova të reja, njëra në favor të akuzës, organi akuzës, ndërsa mbrojtësit në favor të akuzuarve. Zotin Aser, kur jemi në këtë fazë, kur lënda rasti Mostra të themi është në pikën zero, a mund të bëjt fjala, po mund të parashohet edhe kjo pyetje se a do të ngrihet edhe ndonjë dëm shpërblim për këta të akuzuari që këto 5 vite kanë vuajtur burgim? Po, sigurisht. Para kusht është një tjetër gjykimi i lëndës i plotfuqishëm dhe është një procedur me inersion. Po, klasëm po të lirohen, a do të lirohen si mbas me e këto. Ajo është një automatizm për shpërblimin, do të shkojmë me paditje civile më vonë, për këtë mbrim në këtë etapë dhe në këtë stadium, duhet të rasti këti plotfuqishëm si rast. Pa marë parasysh, do të aketë këtë plotfuqishëm me tërheqjen e prokurorisë, apo me lirimin e këtyre të akuzuar, por me dojë që po të nëjipet shansa, do të nëjipet kësa radhe, në basi kemi një reform të gjisori, që edhe të rasti lagjeve të trima në të dy rastet, e di edhe zonë njërtinë, të dy rastet provet e avokatëve nuk janë pranue. Dhe të mos, rasti prove i në nuk është pranue. Kretën ato provat, fojza provat e prokurorisë. Kishë prova këtu prokuroria, ku neve në shkohë në favor për nuk u përmendë, asë në takë dykimin e para, asë në dytin, themi 4 dëshmitarë që kanë, qenë vendin e njërës, atë e në dëshmitarë të prokurorisë, atë i pangë të akuzuar, një nga një pangë të thënë, nuk janë personat që i kanë bë këtë krim, ne i pangë, fizionomit i pangë, nga i patë me pytet e tona e prokurorisë, i pangë prej një distansë shumë dhogën, nga 8 metra, 10 metra, këto nuk janë persona, bilën njën i tha, ishë prezente e Vedriu, mos i bilën në qatë, nuk janë këta vrasit, ne i pangë. Kjo provë nuk u, se këtu të akgjikimi para zbile të apelit, të akgjikimi apelit, s'kemi pas objektivitet të dy gratë, por për fatë gjithi supermet dhe këtë e ka sekna të gjikimin, në thakasi gabime dhe shkelet ligje që janë, nëse
Vetëm do të kisha dashur ta marrë mendimin e zotrit Bedriut kur bëhet fjalë për dëmshpërblim, do të ngreni një iniciativë të tillë? Së pari do të mundohemi që ta fitojmë lëndën, dhe me thanë kundrejt pa drejtsis, se ne nuk po fitojmë ndë një ndeshje, apo ndë një bast, po drejtsia është shmimi më një. Mendoj se jemi duke u përball me një pa drejtsi që na është bë si familje, por ka edhe elemente më të gjera se është bë, i është bë kombit shqiptar në të rësi kjo pa drejtsi. Do të doja jo për të shfrytzu për shembull për ndonjë luks pastaj këtë dëmshpërblim, por do të doja ta penalizoja gjykatën themelore dhe atë të apelit që në të ardhmen mos të ketë guxim të lëshohet në aventura me mëntime të bëje politik raste të trilluara pa argumente. Kjo do të shërbej si një vi e kuqe që nuk do të shkoj ma dikuj ndërmend. Mu për këtë shkak e dua dam shpërblimin, dhe nëse me ndonë dikush se a i dam shpërblim do të jetë formal apo i vogël, do të mashtrohet, se besoj se do të angazhojmë kompanit më të fuqishme botërore për t'i penalizu këto. Zdo me se kjo do t'ishte fitoria dhe më e madhe dhe më gjithë për fshirëse. Dhe që pak do të ndërlidhësha lidhur me kompenzimin, do të thotë, nëse vimi dërit e një vendim liruës ndaj këtyre të akuzorën, sigurisht se si pas ligjit u takon e drejta e kompenzimit material. Mirë po, unë konsideroj se nuk ka çmim që mund t'ja u kompenzoj pasojat shpirtërore, psiqike, jo vetëm të akuzuarve, po familjarve, po gjithë shoqërisë në tërsi. Si mund t'i kompenzohet nënës Sami Lutës, kure kemi patë, gjithë jemi dëshmitar, derëm derë të trokitu, kërku drejtësi. Ato jënë plak të pashërushme. Ta shtoj edhe këtë, nëse ka mundësi, me që e përmendi. Vërtet se nuk ka çmim me të cilën do të kompenzohen, jo vetëm ato të burgosër që kanë qenë, por edhe ne si familjarë. Nëse ju kujtohet, ne kemi bë një kërkes për damë shpërblim derit e qeveria, ishë qeveria e Macedonisë, me një cifër që çdo kush ndoshta edhe nuk e kupton, prej 24.5 miliard euro, jemi të vetëdijshëm, dan të thot, 24.5 miliard euro, jemi të vetëdijshëm se nuk do të kish mund ta paguaj atë çmim, ndoshta edhe superfuqia botërore siç janë amerikanët. Mirë po, unë konsideroj se aq vetëm për prezumimin kjo është. Çmimi vetëm për thirrjen e prezumimit është bë kërkesa në këtë shumë. Çka do të thotë kjo? Mu nuk mund të kompenzosh as me atë, dhe e di se nuk do ta fitoj. E di, jam i vetëdijshëm se Maqedonia nuk ka asaj buxheti. Mirë po, konsideroj se kaq më ke dëmtu me prezumimin. Mos të thom se sa do të ishte dëmi për vuajtjet në përqelite, në për vetmit që kanë qenë në për burgjet të ndryshme, me tërturat, me qëfar mos brutaliteti që kanë përdorë ndaj të akuzuarve. Mos të amarë kohën, ka që. Do t'i nësërë, zonja Artene, në gjithë këtë periud që keni qenë palë mbrojt dhe të akuzuarve, si në rastin Mosra, po ashtu edhe në rastin e lagjeve së trimave, a këni pas konsultime, a këni pas në do një ndim konkrete në qërë do falloj forme edhe me ndërkomtarët? Promenësot lidur me monstrën. Sa i përket rastit Kumanovës, tëri tani nuk kemi pas ndihim nga askush, kemi bazuar dhe tëtë ne si ekip, zyre tona, që kemi të angazhuar edhe ekspertë për disa qështje konkrete, kurse nga jashtë dhe rime tani nuk kemi pas ndërëndim. Zotina Sa?
Kam pas shumë kontakte me ambasadat këtemi, Shqipëtet Bashkuara, me ambasadat holandese, me shumë ambasadat të posaqërish me ambasadat në Kosovës të në Makedoni, me osë bënë si edhe zonja Artini kemi pas shumë kontakte këtemi me ndërkombëtarat, por kjo ndim ka qenë deri tani për informimin nga ana jonë pse për stadiumet e Landas, ku ndodhe dhe ku janë ato pengesat tona si palëmbrojse. Edhe jemi ankuar ka qenë kërkesa jona për të ndihmuar. Po jemi edhe ankuar duhet të thënë kështu lirisht posaçërisht për dhunën që për këtë person të lagjatrimë është në kontinuitet. Një dhunë lili është një terror mund të them nga ana e shtetit, nga ana e njësive policore. Kemi pas konsultime po ashtu. Por më shumë ka qenë nga ankesa tona që të jetë një fair procedurë, një procedurë korrekte, që nuk e arritëm edhe në procedurën e lagjatrimit që kemi një barabarzi të armët. E dini që kjo procedurë përrohet me ligjin e ri për procedurën penale, ku është edhe shumë më i vështirë për të akuzuarin. Por pa marrë parasysh kemi haz në asnjë momente ku është thie zakonisht shumë shpesh ligji i procedurës penale. Zonja Artere, a ka gjasa që rasti i Mostra, konkretisht vendimi i gjykatës supreme, t'i hap dyert edhe për zgjidhjen e rasteve tjera të rënda gjyqësore që ngarkojnë gjyqësinë në Maqedoni, tu para së gjithash e kam rastin për rastin e Kumanovas. A ju jep një farë lloj shpresë? Sigurisht, vetë vendimi i fundit për rastin e Mostra na jep shpresë se do të fillohet punohet në mënyrë profesionale, ligjore, dhe t'ju jepet një autonomi e plot gjykatave, po ashtu dhe prokurorisë. Dhe sigurisht që ne shpresojmë se një të ardhme të afërt, jo vetëm këto dy raste, zakonisht potencohen edhe rasti Sopotit se janë me përmasa më të mdhaja, mirë po kemi edhe shumë rastet e tjera të cilat konsiderohen si rastet të montuara, që ndoshta pak më pak janë të njohura për opinionin, që sigurisht do të rihapen edhe ato raste. Zoti Fadil, a ka gjasa të them gjithni duke folur për praktikën e gjyqësorit, a mund t'i hapë dyert ky vendim i gjykatës supreme në konkretisht ashtu që jemi të interesuar si shqiptarë në Maqedoni për rastin e trimave, të bëhet një rishqyrtim i asaj lëndës apo të kthehet ku është edhe Mostra? Unë mendoj se kjo është një ogur i mirë edhe për rastet që potencioni ju në fjalë, por edhe për drejtësinë në përgjithësi Maqedoni, dhe kjo ka qenë edhe një premtim i kryeministrit tanishëm Zoran Zaev, i cili kur ishte në pozitë premtoi dhe shpalosi të ashtu quajtur bombat nëpërmes të cilës u dëshmuan se shumë gjëra në sferën e drejtësisë nuk funksiononin ashtu si duhet. Duhet përmendur se edhe faktori ndërkombëtar, gjithnjë në kritikat që ka adresuar në qeveritë e Maqedonisë, ka përmendur gjyqësorin dhe mbashmërinë e tij nga qeveria, nga pushteti ekzekutiv, dhe unë kam shprehje se kjo vërtet tek gjykatat do të fillojë të reflektojë. Dhe që tha edhe zonja Artene se gjykatësit më në fund do të dëshmojnë një nivel profesionalizmi të tyre, por pse jo edhe të pavarësisë së tyre, se pushteti gjyqësor në juristët e dim është pushteti i tretë dhe është autonom dhe i pavarur nga dy pushtetet tjera, nga legislativi dhe ekzekutivi. Kështu që shpresat vërtet janë kthyer realisht, objektivisht, dhe shpresojmë se do të rishikohen të gjitha ato raste me të vetmin qëllim që drejtësia të funksionoj, dhe nëse ka, a ka njerëz të pafajshëm në burgje, proceset e tyre të rishqyrtohen dhe ato njerëz të lishohen në liri. Po, kur jemi të shpresat, do të kisha cek zonja Artene se këtyre ditëve në shumë portale, në shumë media u riciklua deklarata e kryeministrit aktual Zoran Zaev të dhënë para një viti në fushatës zgjedhore, kur ai akuzon drejt për drejt elitën qeveritare për rastin e Kumanovas. Është kjo një rastësi, është një sinjal, është një mesazh për këtë rast? Sigurisht, është edhe sinjal, po edhe është dëshmi. Dhe po të funksiononte shteti së drejtës, prokuroria sigurisht duhej që me automatizëm të thret në cilësinë e dëshmitarit. Dhe shpresoj se në të ardhmen,
pas shqyrtimit të ankesës që do ta parashtrojmë ne si palë mbrojtëse, do të rikthehet çështja edhe një herë në rigjykim për arsye se te rasti Kumanovës nuk është hetuar mjaftueshëm e tërë ngjarja. Do thotë kemi vetëm një pjesë. Edhe atë nuk janë vërtetuar çështjet kryesore, motivi, qëllimi. Vetëm ajo çështje që nuk ka qenë kontestuese se këta djem janë kapur në atë lagje, janë dorëzuar në vendin e ngjarjes. Ajo nuk ka qenë kontestuese. Edhe të akuzuarit nuk e mohojnë atë. Mirë po, për të bërë një hetimi mirë fillt dhe për të zbuluar në tërsi rasti Kumanovës, është i patjetërsueshëm kyçja e ekspertëve ndërkombëtar, ashtu siç propozojnë edhe politika. Ligji për procedurë penale parashe edhe bashkëpunim me prokurorit e shteteve për rreth të thotë. Në rastin konkret, nuk kemi pa nëse prokuroria ka kërkuar ndihmë juridike nga prokuroria e Kosovës. Këtu desha dhe t'ju pyesë, zonjë Arten, kur dihet se në mesin e të akuzuarve një numër i konsiderueshëm janë shtetas të Kosovës, është kjo një ndihmës që të ketë ndo një mbikëqyrje ndërkombëtare në çfarë do lloj forme? Sigurisht, pikrisht kërkesa është që nga fillimi e tillë se duhet kyçen edhe ekspert ndërkombëtar, po ashtu edhe nga Kosova dhe nga Shqipëria, për arsye se shumica të akuzuarve janë shtetas të Kosovës. Mirë po, në rastin konkret, ne nuk e dim si mbrojtje se a kanë hasur në penges nga ana e prokurorisë të Kosovës, apo prokuroria jonë nuk ka qenë interesuar të zbardhë rastin në tërsi. Kështu që mbetet akoma dilemë se si më tutje do të vazhdojmë çështjen e procesuimit. Do të rikthehet edhe një herë në rigjykim, apo do të rihapet ndoshta në tërsi procesin nga fillimi. Ndërsa tani për momentin në çfarë faze gjendet, thotë që nuk e keni pranuar në shkrim. Akoma nuk e kemi pranuar vendimin e gjykatës themelore të Shkupit. Në Shkup është sipas ligjit i para fati ligjor për 15 ditëve ku duhet të ankimojmë vendimin e tillë, sigurisht se do të ankimojmë për arsye se ne si palë mbrojtëse dhe të akuzuarit jemi të pakënaqur edhe me zhvillimin e procedurës, edhe me kualifikimin e veprave penal, e mos flasim për dënimet drakonike. Zonja Artene, zoti Naser, a nëse, gjithë flasim për mënyrë hipotetike, nëse ka rishqyrtim të dy lëndave, a mund këtu të inkuadrohet edhe prokuroria speciale? Sigurisht. A do tjetë kjo një ndihmës? Sigurisht, unë kam një uri se veç kërkesat janë parashtruar, mirë po deri me tash nuk kemi një përgjigje nga prokuroria speciale. Sigurisht, në bazë të bisedave telefonike që i posedon prokuroria speciale, ajo do të vlerëson një të ardhme të afërt, sa është kompetente për të kyçur në rastet konkrete, apo jo. Do të të mbarsisht nga mundësitë dhe të sajna ligjore, ne mirë presim kyçjen e prokurorisë speciale. Si një prokurori të paanshme, për arsye se gjithë të akuzuarit gjatë procedurës, gjatë zhvillimit të seancës kryesore, të gjithë kanë shfaqur mosbesim të skajshëm në institucionet e Republikës së Maqedonisë. Si në prokurori, ashtu edhe në gjykatë. Është e pashpjegueshme dhuna që është ushtruar gjatë transportit të këtyre të akuzuarve për në seanca gjyqësore. Nuk e dimi motivin pse është ushtruar gjithë ajo dhunë. A ka përgjegjësi? Deri në momentin kur pat ndryshime të qeverisë, kur u emërua si ministër zoti Nuhiu, kur formoi një komision pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme, ne si mbrojtje e kemi pas të pamundur të koncentrohemi në mbrojtje në aspektin ligjor. Çdo ditë kemi pas risi mënyrën se si është ushtruar tortur ndaj të akuzuar. Kur jemi te rasti i Kumanovës, sot ka bërë buj në rjetet e sociale një postim ku thuhet se vërteta për rastin e lagjes së trimave duhet të dalë në shesh për këto arsye dhe numëron, do të kisha thënë ku vetëm disa. Si opinioni, ende nuk e dinë se kush ishte organizator dhe udhëheqës i rastit të lagjes së trimave, cili ishte motivi i veprimit. Nuk duhet cilën nga 8 policët u vranë me armën të cilët antar të grupit është vrarë.
pastaj dy të likuiduar që kanë qenë të zënë dhe më pas janë likuiduar. Ka edhe një sër kualifikimesh dhe kualifikimesh, që do thotë se edhe opinioni është nxitur se sigurisht edhe opinioni e kërkon një të vërtetë për ngjarjet e Kumanovës. Këto çështjet më lartësh ne i cekëm, do të ndalesha te rasti të dytë të dërzuarit, do të thotë që nuk dihet për ta se a janë likuiduar, ka dilema edhe nga deklaratat e të akuzuarve. Është një çështje që e kemi vërejtur gjatë procesit gjyqësor, bisedat telefonike me, u supozoj se bëhet fjalë për Mirsad Ndrecaj, ku njëri nga të dëshmitarët e mbrojtur thotë se ne ja kemi vendu prangat, është i habitshëm fakti se deri në momentin e dorëzimit ai person ka komunikuar me telefon. Si pas prokuroris, a i ka vazhduar luftime deri me datën 10. Ne deri me datën 10 nuk kemi më asë një bisedë telefonike të ti. Ka shumë dilema, do të thotë është një mjegu me tërsishme, që pa tjetër ky rast, nëse dojnë që ci të ketë në opinion dhe në gjyqësi dhe t'i kthehet besimi, pa tjetër të hetohet në mënyrë të mirë fillt rasti Kumanovës. Çdo herë për hir të drejtësisë me siguri se duhet të ketë rishqyrtim të lëndëve që bashkë së paku të gjitha këto dilema që ekzistojnë në opinion të hiqen. Sparim lejoni sa i përket dy rasteve të apostrofuara, nëse do të mund të marrë prokuroria speciale apo jo, një plotësim, më thënë të shkurt, ligji për formimin e prokurorisë speciale i acakton mandatin prokurorisë speciale, fushveprimin dhe rastet të cilat janë në kompetencë të saj. Do me thënë, gjithë një duhet të kemi parasysh se nuk është nëse rasti është me më shumë të akuzuar, me më pak është kryer këtu apo atje, por prokuroria speciale është kompetente vetëm për ato rastet të cilat dolën nga përgjimet dhe nga të ashtu quajtur bomba që atë ko i shpaloste premieri aktual. Vetëm për ato është kompetente. Po familjarët kanë dyshojnë për një bisedë gjithë përgjuar që bëhet fjalë më konkretisht për rastin në Mostar. Pikrisht ajo që përmendi avokatja se mbrojtësit kanë të drejtë edhe kanë paraqitur sa kuptova kërkesë deri prokuroria speciale, por nëse një bisedë e përgjuar si qëtatë është dhe me thanë nga përgjime del, atëherë ajo vlerëson se është kompetente ose jo, kuptohet në patëm rastin ku pastaj prokuroria e lartë vendose, edhe prokuroria funksionon bas sistemi të kjerarhis dhe subordinimit, dhe nëse vlerësohet se është kompetente, atër si me rastin e Sopotit që ndodhi, ka du me thënë gjasa që ta marë edhe ndë një rast për këtyre. Dan nga darë, po kalujeme edhe në blokun e tretë të emisionit, më konkret, po urnoni, zotrimi. Si e shohë unë nga këndi i qytetarit, sepse unë të flasë para ekspertve është pak jo e hishme, por me që rasti ma ka bë të mundshme se jam i tanguar drejt përse drejti, edhe familjarisht, edhe për ato tretë të tjertë që ishin të akuzuar. Përse erdhi deri te prokuroria speciale? Ku ishte defekti që zotri Gjikaci e përmendi se gjyqësori është pushteti i tretë në çdo shtet? Zonjar te ne tha se duhet të ketë autonomi për të mund të vepru gjyqësori, ndërsa ndoshta e bëni lëshim Gjikaci që tha ka autonomi. Pikërisht... Nuk thash ka, duhet të ketë. Duhet të ketë. Ndoshta gabime kam kuptu. Mungesa e autonomis, pavarësis, e soli një organ tjetër i cili është aktual tash dhe e njohim si prokurori speciale. Të njëjtit gjykatës, kur ishin në diktatin e tefterit të Gordanës, jepshin dënime dhe paraburgime për qytetarë të cilet nuk ishin të njoftur dhe ishin të padhimshëm. Të njëjtit gjykatës tani për ish regjimin nuk vlejnë, janë të korruptuar, janë të shantazhuar, janë... Këtu mungon autonomia. Ekspertët ligjorë që i përmeni zonja Artene. Mirë është të ketë ekspert të huaj, po pse duhet të ketë ekspert të huaj? Sepse ato janë të pa anshëm, nuk mund të ndikohen, nuk ka forë që indikon të bëj një ekspertizë si pas dëshirës time, të tjetrit apo të palesë tretë. Këtu është mungesa
për një gjithësor të drejtë dhe prandaj kemi këto raste që zhvillohen dhe këto probleme të mbara në shtetin tonë. Sot në gjykatën themelore shkupi 1 pas heqjes së imunitetit nga ana e parlamentit, para gjykatësit e tuaj janë marrë në pyetje dhe 6 deputete vëmëros për dhunën e 27 prillit në parlament. Një pyetje të përgjithshme në opinion u krijua një vlerësim se akuza është tepër e rëndë. Si është vlerësimi juaj? Mendoj që këtu është një me të vërtetë një terrorizëm. Kjo që ndodhi me 27 prill e pa krete, pa tan bota. Dhe pa tan bota këtu me të vërtetë është terrorizëm dhe edhe skemi akuzë, por hetimi e tregon dhe hetimi prokurorisë tregon që konsumon elementet për nin për cilët do të besoj që do të akuzon, se me të vërtet u rizikon edhe jetat e në, më të thëmë, në shpinë e demokracisë, të parlamentare që i ka zgjedh populli, praktikisht usulua e vetë populli, usulua indirekt populli Makedonisë, qytetarët e Makedonisë. Kjo është një rast me të vërtet ku më të thëmë që ka pas terrorizëm, si mas me e. Edhe unë e vlerësoj se prokuroria në bazë të urdhëresës që sol për zbatimin e masës e hetuesis, ka bërë një vlerësim të drejt, një vlerësim të ligjshëm, ku i akuzon për rrezikim terrorist të rendit kushtetues dhe të sigurisë në Maqedoni. Jemi dëshmitar, do të dëshmitar në të gjithë qytetarët, se është përdorur dhuna me anë të fuqisë, është përpjekur të ndikohet tek deputetët edhe atë pas zgjedhjes së krye parlamentarit, do thotë me anë të dhunës, kanë përdorur dhunë dhe kanë shkaktuar frikë dhe panik në opinionin e gjerë dhe në tërë popullatën. Janë është sulmuar shteti, janë sulmuar institucionet më të larta të shtetit, është sulmuar krye parlamentari, deputetët dhe falë zotësisë tyre, të krye parlamentarit, të deputetve dhe të gjithë pranishve aty, e kanë ruajtër situatën nën kontrol që mos eskalon dhe dvije dhe rritë shpalja e gjendje së jashtëzakonshme. Mirë po, është heret të flasim për akt akuzën, për arsye se procedura hetuese mund të zgjatë deri në 6 muaj dhe gjatë kësaj faze se hetuesi sigurisht që prokuroria do të bën kategorizimin e veprave penale, kush për cilat veprime do të përgjigjet, po ashtu edhe përgjegjësia nuk mund të ekzistojë kolektive, për arsye se kemi rast edhe për jashtime, po pikrisht jam edhe unë tash e kyçur në atë rast si mbrojtje e njërit të dyshuar, zotit Abdul Fetah Alimi, i cili momentalisht nuk është në Maqedoni, mirë po në koordinim do të tash me mua si avokat, do të paraqitemi ditëve në vijim tek gjykatësi procedurës paraprake. Do të thotë, ai nuk është në ikje, po për arsye familjare ka qëlluar momentalisht jashtë shtetit, nuk i ikë përgjegjësisë. Mirë po, gjatë zhvillimit të procedurës së hetuesisë, unë shpresoj se prokuroria do të vlerëson drejt veprimet e ti, a janë antiligjor, veprimet apo edhe mos veprimet e ti. Me konsideroj se aty kemi të bëjmë ndo një masë disiplinore apo ndonjë lëshim për arsye se ai vet i dyshuari ka qenë viktimë e dhunës, kanë dëshmi të mjaftueshme se edhe ai ka qenë viktimë e dhunës. Kështu që ja lemi kohës, mendoj se prokuroria ka bërë një vlerësim të drejtë. Zoti Fadil, cili është vlerësimi juaj? Mos harrojmë se ngjarjet e 27 prillit ishin ngjarje rrënqese, tronditse, ku përfshihej, në me thënë, një numër që nuk dije saksisht se sa janë të rebeluar dhe se deri ku mund të shkojnë në veprimet e tyre. Dhe pasi mbaruan, ashtu si që mbaruan, mos harrojmë se prokuroria fillimisht me procedura të përshpejtuara akuzoi dhe u dënuan për vepra shumë të lehta penale, si që është pjesëmarrja në turp. Gradualisht
me kalimin e kohës, me presionin e faktorit mreqëm, por edhe ati të jashtëm, që vërtet ajo vepër, ato ngjarje, të zbardhen nga ato pjesëmarrësit aty deri tek organizatorët e vërtet, për të cilët akoma nuk dihet, s'paku zyrtarisht flasim, nuk dihet se kush janë, filloi të ndryshoj edhe kualifikimi për kategori të caktuar të pjesëmarrësve. Sa që tani kemi sot, siç përmendat, edhe heqjen e imunitetit dhe caktimin para burgim masave të sigurisë për deputetët, 6 deputetët që janë përfshirë. Po tre janë në para burgim, sa që tre janë në para burgim, tre janë në burim shtëpiak, por ajo që duhet thënë se gjithçka ka shkuar konform ligjit, dhe unë mendoj se dot prokuroria këtë akuzën që do ta përgatis, besoj se do të jetë konform kodit penal për veprat të cilat do të akuzohen. Unë zonjar tani të shtoni diçka. Deshta ta përgëzoj prokurorën e lëndës, e cila në rastin konkret të ngjarjeve të 27 prillit do të thotë i ka përfshirë edhe disa persona tash për tash të dyshuar, dhe të gjithmonë duhet respektohet prezumpcioni pa fajsis të se cili proces. Disa persona përgjegjës për mos veprim, për mos sigurim të objektit të parlamentit. Kurse, të rasti Kumanovës, ku është përgjegjësia e ruajtjes së rendit dhe qetësis, ku është përgjegjësia e ruajtjes së kufirit, ku është përgjegjësia e ministrit të punëve të mbrendshme, e njëjta prokurore, mirë, po sigurisht ka rrethana që tash vepron pak më lirshëm dhe më profesionalisht. Zoti Pedri, unë sidomos ku flasim për gjyqësinë, nuk do të kisha dashur drejtësinë të andaj edhe në bazë etnike shqiptar dhe maqedon, po e them atërmin qytetar të flasë. Kjo është hera e parë që për qytetar maqedonas gritet një akt akuzë për terrorizëm. Ndërsa për rastet kanë të përfshirë qytetar shqiptar me shumë lehtësi jepet kualifikimi terrorizëm. Ki ishte tentimi i fundit që shkuan gjithçka ose asgjë, sipas mendimit tim. Si e pan shtetin, se zonja Artene tha, në këtë rast është sulmuar shteti, gjithsesi institucioni më i lartë i shtetit, parlamenti. Parlamentin si e pan funksionar të vëmëros? E pan në sy të gjarprit me një shikim ultraviolet. Këto mendonin se njeri mendon të se është qorbagji dhe është kafeneja e ti të sillet, ashtu si që mendon se ai është kryetari i gjithë qkaje, dhe tjetëri si kapadaji i cili e shqyqon shtëpin e vetë dhe mund të asundoj ashtu si donë. Pse u sulmua? Parlamenti ishte tentimi i fundit ku ato dëshironin vazhdimisht të bëjnë, si që thot një autori një libri, Petit Guerre, dhe me thanë, një luft të vogël. Por lufta do tjetë e kontrolushme dhe ato të paraqiten si mbrojtësit e çdo gjë, se po të mos tjenë ato, nuk funksionon ligji dhe nuk funksionon shteti. E keni pa, nga njëra anë, prokuroria i akuzon për terrorizëm, protestuesit dhe iniciuesi i protestave, thotë si guxoni ti paraburgosni patriotët e Maqedonisë, ato të cilët e mbajnë gjallë Maqedoninë, si mbahet Maqedonia gjallë? Me shantazh, me prishjen e institucioneve, me burgosjen e të pafajshmive, me dallaveret që i bëjnë në ekonomi, me vjedhjen e pasurisë të edhe të atyre qytetarëve të cilët janë banorë të Maqedonisë. Kështu që ato e kanë llogarit shtetin si gjahë të vetin. Zotin Aser, edhe një pyetje gjatë procedurës së hetuesisë për rastin e 27 prillit. Kishim disa vërejtje për masën e paraburgimit, arest shtëpiak, disa të pakapshëm për autoritetet. Pse ka apo përdor gjyqësia standarde të dy fishta apo po intervenon ashtu kokë në vete?
Unë nuk mendoj që ka pasur këtë. Cilat janë ato kushtet që përcaktojnë se çfarë mase do t'i jepet të dyshuarit për rastin konkret? Duke i marrë parasysh që prokuroria speciale bën një ankesë për ato për burgime shtëpiake dhe i kishin efekt, unë mendoj që ka dy arshine, si të them. Unë shpresoj që edhe për këto dy prej tre para burgime shtëpiake për dy do të ketë ankesa nga ana prokurorisë speciale, se nuk e shoh se si mund të jetë një para burgim shtëpiak, themi për person që është fizikisht i themi fort apo besoj që për arsye ku janë sipas ligjit për gra apo me arsye shëndetësore po ka atje ligji që e parashef, por nuk mund ta kuptoj si kanë mundi kasit e ta ja për këtë masën e paraburgive që ndëgjuan sot në lajme, ndëgjuan me paraburgive shtëpjek dhe këtu me dëjkë dhe shpresi këtë do të këtë ankes nga në prokurorisë speciale dhe që gjyqi i gradës gjithë të korrigojë këtë punë. Zonja Artene, tha që jeni e inkuaduar e kyqër dhe s'pa në mbrojtëse edhe në rastin e 27 prillit që do të mbroni një palë. Marë në përgjithsi, a mund se si pas njënit 98 atë kodit penal, përveç akt akuzës për vepër terroriste, mund të ketë edhe akuzë për konfiskim të pasurisë. A mund të na thoni një kategorizim më të thellë se çka nuk kupton? Jo, nuk bëhet fjalë për dy akuza, do të thotë vetë kryerësi veprës penale nga neni 318 veprën për cilën veç folëm tash për tash që e ka ngritur sipas urdhëresës për zbatimin e masës së drejtësisë prokuroria, nëse dëshmohet se personat e caktuar e kanë kryer atë vepër penale, me automatizëm gjykata duhet sipas atij neni 98A t'ua konfiskoj pasurinë personave dhe atë pikërisht thirret konfiskim i zgjeruar i pasurisë. Nëse pasuria nuk është ekuivalente me të ardhurat personale të kryerësit të veprës penale dhe atë konfiskimi mund të bëhet edhe ndaj antarëve të familjes, do të thot në afat mund të shko në fuqi retroaktive mbrapa deri në 5 vite, deri ku gjykatësia e vlerëson hetimin se a është pasuria me bazë ligjore apo jo. Do të thot pa tjetër shkon kryerësi veprës penale mund të ndi konfiskohet. A do të ishte kjo një dënim, një mas e mirë, zotin e sërë? Me të që po. Sigurisht nëse gjykatat, cilë është vlerësimi juaj? Sigurisht do t'i kthehet në buxhet shtetit apo të dëmtuarit, nëse nuk ka të dëmtuar atëherë i kthehet me automatizëm shtetit. Kjo më në fund do të thënë atë që them edhe më herët në fund të misionit se kthehet shpresa në gjyqësi, në drejtësi dhe të gjithë ato persona të fuqishëm në thojzat të cilët në petkun e pushtetit apo të funksionit kanë bërë këtë përdorimi dhe janë zhitur në vepra të inkriminuara në korupcion dhe në krim, më në fund edhe ato dalin para drejtësisë. Kjo është ajo që neve na gëzon më në fund në cilësinë e qytetarit se fillon të funksionoj shteti i së drejtës, fillon të funksionojnë gjykatat në suazat kompetencave të tyre dhe qytetarët një herë për gjithmonë të kthejnë besimin të gjykatat se mund të drejtohen në raste kur atyre u cënohen të drejta delirit. Dhe kjo është shumë substanciale. Nuk është më rëndësi individ caktuar apo emra caktuar. Më rëndësi të kthehet besimi më në fund që gjykatat të luajnë rolin dhe funksionin e tyre si që kanë dhe të kthehen shpresat të qytetarët edhe ato që ndodhen në burgje, por edhe të tjerët që në cënimin e drejtave tyre të mund të drejtohen gjykatave. Zoti Bedri, rishqyrtimi i lëndës së Mostrës, fillimi i procesit të 27 prillit, pritjet për mundësinë eventuale të rishqyrtimit edhe të lëndës së rastit të Kumanovas. Gjitha këto që po ndodhin në një afat shumë të shkurt kohor, a japin një sinjal, një mesazh se dal nga dal gjyqësori, i cili është vlerësuar disa herë si i robruar në Maqedoni,
po fillon të hapet, po fillon të hynë në binaret e dura? E kam thënë edhe më herët, e thon prap. Pyetjes paraprake ti përgjigjem ashtu siç e shohun, nëse duam të kemi të arritura apo rezultat, pa tjetër është që ti konfiskohet ati pasuria të cilën, si që tha zonja Artene, edhe prapa të kthehet nëse duhet, 5 vite prapa, se si erë deri të kjo pasuri. Pasurimi pa bazë. Pasurimi pa bazë, po. Dhe kur të filloj, dhe me thamë, e kemi konfiskimin e pasurisë dhe penalizimin me burgë. Më varësisht se sa është vepra e madhe, kjo do të ishte kompletu. Kur të filloj ki ligj, atëherë unë mendoj, si që të tarë, se do të kemi një ligj të drejtë, një shtet të së drejtës, ku se cili do tjeti përgjithshëm. Nëse duhet të përmbili unë, pa përgjithsi nuk ka asgjë, kush do që të jetë, qoftë Bedriu apo Iliu apo kush do që të jetë. Do të japë një shembol, për shembol. Në semaforat e bit pazarit, nëse kalon në të kuqen dhe ka kamera, semafori nuk e nje, edhe montuesin e semaforit, apo inxinjerin që e ka instalu, po nuk më nje asë mu. Vetëm në atë mënirë dhe të jemi para ligjit të barabartë. Por ndryshe nuk ka efekt dhe nuk mund të thuhet se këtu ka hinë në fuqi reformimi i gjithësorit apo i organeve të ekzekutivit në Maqedoni. Por shpresoni se do të bëhet më mirë? Shpresojmë. Kjo është guximi i prokurores në rastin Monstra, prokurores të fundit, sepse kishim dy prokurore në shkallën e parë dhe në shkallën e dytë, guximi i kësaj të tretës, që tha, edhe pse ishte rrezikshmëria e lartë, thashë themet se unë nuk e kam prokuroren, as familje, nuk e njoh, nuk e di prej ka është, por guximi i saj dha shpresë tek rastet që kanë ndodhë për para, por do të vej dorë mbrojtje edhe tek rastet e mundshme në të ardhmen. Pra guximi i një personi apo i një individi shpresoj të tërheqë edhe të tjera që të veprojnë në mënyrë të drejtë. Zonja Artene, keni thënë opinion se është herët të thuhet se gjyqësori po lirohet. Kështu duke një optimiste. Pse në këtë deklaratën e pesimiste? Jo, optimiste. Përsëri jam dhe shpresoj, besoj në shtetin e së drejtës. Besoj se do t'i kthehet funksionaliteti këtij shteti. Kemi kushtetut, kemi ligj, kemi akte në ligjore. Mirë po, duhet të ekziston vullneti i qartë për t'i respektuar të ligje. Mirë po, është jash zakonisht herët, pa e dëshmu me rastet të cilat kanë gritur dilema në opinion, unë akoma jam në pritje. Zotin Anser, duke pasur kontaktet e tua të përdiqme dhe me gjyqtar, ka filluar në gjykat vis-a-vis të gjykatit të ndjetë ajo liria e mbrendshme e të të liruarit nga pushteti, nga dikimi politikës? Mund të përmenduni se sa ka filluar, bilje janë ndryshue për 366 gradë. Ata gjykatës që i kanë dhe rezistencë prokurorit speciale, atë e në tashë, atë në nikë, mirë shumë me prokurorit speciale. Momenti ishte kur gjyqi apelit e konstatoj që ta shtuquetur bombat i janë provë dhe do t'jenë, edhe të t'jenë, dhe sot dhe gjo një den që edhe për një rast Titanic se ditë si një rast, dhe gjerë do t'jenë, për atërsi edhe u formua ki përkurin speciale, për ta shtuquetur bombat. Për mu në këtë moment fillon e që të mundemi të bisedim për sundimin e drejtësisë në Maqedoni. Momenti që bombat miren si provë, është një start për mu që gjithësori do të jetë në regu. Jam optimist prej ati momentit dhe të më kërë bomba të bërë provë. Po, viti 2018 është padur si viti integrimeve, i procese integruese të Maqedonisë dhe kuptohet në përmbushjen aty në standardeve, pikës e parit duhet të kemi rezultate në veçanti në reformat e gjyqësorit. Unë shpresoj se këto fillime, këto rihapje të lëndëve dhe gjithë shka që po shkonë dhe vërejtje të juaj që po shikni përmisime, se
shumë shpejt do të mund të bëjmë fjalë edhe për zbatimin, ekzistimin dhe jetësimin e të drejtës, e një shteti të drejtës, ku secili qytetar do të ndjehet i barabart së paku para ligjit. Këtu është edhe fundi i emisionit, mu më mbetet vetëm që ju falemderoj që ishit panelist në argument. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin e drejt për drejt argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.